Banorët e Dukatit janë hedhur sërish në protesta, në qendër të vëmendjes ishte çështja e tokave të Karaburunit, njëkohësisht edhe pronat e tyre. Me qindra banorë të Dukatit, Orikumit, Radhimës, si edhe Tragjasit, kanë protestuar në orën 10 të ditës së hënë në qendër të qytetit të Orikumit. Në fjalët e tyre, banorët e revoltuar u shprehen se kjo nuk do të mbetej me kaq. Ata synonin vazhdimin e grevës deri në përfundimin e çështjes të plotësimit të kërkesave të tyre. Ata u shprehen se nuk do të tërhiqeshin deri në marrjen përfundimtare të pronave të paraardhësve të tyre, toka që për ata konsiderohen të shenjta dhe që arrin në 260 km/h. Ne u bërë bashkë, ne do të përfitojmë dhe do të marrëm djersën tonë. Të gjithë dhe të atyre që kanë futur përçarjen, jo së marrën të hojë, jo 7051, të zbatoj ligjin. 7051, ku lotat, të gjitha të zbatoj kushtetutën, ka që i kërkojmë. Nuk kërkojnë të dalë mjas ligjit. Dhe kryetari bashkisë, këshilli bashkiak të pozicionohet me njëherë me këtë lëvizje. Kjo lëvizje është e drejtë. Ne nuk po grabisim siç grabisim ata. Ne do të themi ndalë të gjithë dhe të jenë të gjithë të sqaruar përse jemi mbledhur. Të sqaruar jemi ne, po duhet të sqarohet shteti që shkel vetë ligjet. Do me dhënë të ngrihet populli. Ti thot shtetit zbato ligjin vetëm në Shqipërin do. Do vazhdojmë të kërkojmë me forcë deri në fund, nuk do pushojmë protestat, në qoftë se nuk plotësojnë kërkesat tona. Me forcë do të thotë me këmbgulje dhe me vazhdimësi, me protesta masive, ndoshta edhe me bojkotim të zgjedhjeve ose me bojkotim të shkollës, me çdo lloj forme proteste ligjore të mundshme. Mendojmë që mund të jetë një protest përpara kryeministrisë ose përpara parlamentit në Tiranë. Në ditët e para të janarit, ndoshta. Banorët të cilët u mblodhën në qendër të Orikumit i kanë bërë me dije qeverisë shqiptare dhe ministrit Lulzim Basha se nuk kishin frikë nga kërcënimet dhe policia e tyre dhe se këti problemi do t'i shkonin deri në fund. Ata gjithashtu kanë kërcënuar se do të bojkotojnë zgjedhjet lokale dhe do të mbyllin shkollat duke mos lejuar që fëmijët e tyre të shkojnë në shkollë. Më pas, banorët kanë parakaluar përgjatë bulevardit të Orikumit. Këtë herë, banorët nuk kanë bllokuar rrugën kryesore, por vetëm rrugën e Orikumit, duke u shprehur se protesta e tyre do të jetë më e fuqishme në ditët e para të vitit tjetër. Jep, jep, Dukati! Dukati, jep, jep, Dukati!